Qytetin e tij të lindjes e braktisi 33 vjet më parë, ku si shumë shqiptar të tjerë mori rrugën e emigrimit drejt të Greqisë. Lulzim Sinani, një ish murator, zanat të cilin e ushtroi për shumë vite edhe në shtetin fqinj, sot kthehet në vendlindjen e tij me një tjetër profesion. I rritur me natyrën e bukur të Libohovës, e cila është e njohur edhe për bimësinë e saj të pasur me bimë medicinale, ushqyen tek ai pasionin që kishte për bimët dhe kthimin e tyre në shërbim të shëndetit të njerëzit. Në një panajir të organizuar nga bashkia e Libohovës, ai ka ardhur bashkë me produktet e pregatitura prej tij. Në tendën e tij gjenden një sër vajrash esencial që shërbejnë për kurimin e disa sëmundjeve dhe kremrave për një lëkurë të shëndetshme. Kam qenë murator, kurse tani mira më të me këtë zanat. Ideja e kësaj pune ka lindur, unë punoj në një manastir në Greqi. Ati kam gjetur një liber me rreth 450 receta të gatshme. Kur gjeta recetat, ju futa kësaj pune me shumë për kushtim. Produktet e tij ka për tregun grek, turistët e huaj, por edhe ata libohovit, ndërkohë kthimi në Shqipëri zoti Sinani është pak të vështirë. Kënaqësim për punën e tij e merr kur klientët mbeten të kënaqur e rikthehen sërish për të bler produktet e tij. Në radhë pas duhet të jem unikë, në radhë pas duhet të jenë njerëzit e kënaqur, pastaj kënaqem dhe unë me njerëzit bashkë. Pasionin e kthyer tashmë në profesion, zoti Sinani shpreson t'ia trashëgojë edhe fëmijëve, pasi, siç na thotë, të dy kanë studiuar në fushën e mjekësisë.